Ja, jo. Ja, jo. Jo, s'jam, nuk jam, se diqysh e di që fjala është shumë e Ndan shumë. të vranë edhe masi mundona shumë mos me mat to fjalën fjalën. e fundit të parën. Po, a je që kthehesh? A je person që kthehesh? Jo, Jo. no, s'kthena, shumë vështirë e kam, se e maj shumë një raport, kujdesna shumë për qatë raport, mundona mos me më rri deri te fundi shumë. Kur të më rrinë te fundi, mas ne shumë vështirë e S'ka kam me ma. Nështë ka, se nuk jam njeri që i prej senët edhe nuk ta fali mu. Besoj edhe në shansën e dytë në disa raste, po jo dhe dikush që, për shembull, unë nuk i pranoj shumë njerëz shumë të ngutshëm që janë që ofendojnë, shojnë që thojnë edhe më falë se kesh nervoz. A, bravo. Të përgëzoj për që të Mendoj që dojmë me pas me ti. pak ma shumë pjekoni emocionale. E vërtetë Mos është me shumë. mëri deri në Që është shumë lacking në shoqëri, në përgjithësi kjo pjesë. Se njerëzit po, i mësohen me godit ndoshta njerëzit në bazë të afekteve të veta personale, po nuk din që lëndojnë edhe lojnë sheja, kështu që nuk unë mendoj, jam me të njëjtin mendim të Nita që nuk duhet me qenë të kthyeshëm, por thjesht le të jetë mësim për ta në të ardhmen që dikush nuk të kthehet. Shumë e vërtet se sidomos na duhet di mas mirë sa të vran fjala. Ti vetë e ki pa gjatë kohës që jemi ku në Big Brother, kur kemi dalë, vëmendja ku shumë e madhe, edhe komentet janë kon të pakursyshme në.